indjegu si nga 25-ja. Unë e di se pse jam i përndjegur, jam i përndjegur sepse për herë të parë kam për herë të parë edhe ti i ndjegur. Unë e di se pse jam i përndjegur sepse për herë të parë po i kërkoj shtetit atë çka familja ime paguan me vite, po i kërkoj taksat na kthehen mbrapsht. Po i kërkoj të na kthehen taksat tona në arsim, në dije ton. Për këtë po ndiqesh ti. Unë për këtë po përndiqem. Mbra mbra po. Vajza atje se ma kërkoj, po. Të dy vajza. Doja tani sja pak me pjesën e negociatës.